kthyer sërish në studio dhe sigurisht që ne ndihemi më mirë se ajo që freskohemi me pijen freskuese friz që na shoqëron gëzuar çuna, gëzuar edhe gocat që na shoqëron frizin në fakt çdo ditë këtu në Përputhen, sigurisht edhe në Përputhen Prime me 12 ngjyra dhe shije të ndryshme. Ndaj ne e kemi kaq shumë qejf edhe duam kaq shumë frizin ton. Ndërkohë që tani do të ndalemi sërish tek Cindy, tek Murati dhe tek Elvisi. Murat, po. U duk ju takimi juaj në fakt sigurisht të sqarues më shumë, por ti edhe përpara se të ndiqe deklaratën që bëri Elvisi, edhe në takim u duket xhelos për takimin që ka patur Cindy me Elvisi. Po, në fakt që pak xhelos për vete. Aha. Se pas takimi dytë me Cindy dhe Elvisi, se normal edhe un kam dalë me Cindy me takim, normal që mund të jam pak xhelos. Përveç atë nuk ka një problem edhe loko mund të tregoj pëlqimi Cindy-t. Por një ditë nuk erdha për Prime, nuk e di ku doli kjo deklaratë. Dhe si do ndjeve, do donim shumë në fakt të kishim në studio për të parë reagimin tënd në atë moment. Por na e trego ti vetë, si do ndjeve kur e dëgjove këtë deklaratë? Unë habita, edhe thash çash kjo muhabet kështu. Çash kjo muhabet. Mirë, Elvis, duhet patjetër të ndalemi në këtë pikë edhe tek deklarata jote, edhe pse erdhi pikërisht në atë moment, por përpara kësaj ta ndjekim, ta rikujtojmë edhe një herë momentin e deklaratës tënde. E kam shumë të rëndësishme dhe e mora vendim të momentit tani që do e them dhe do e bëj këtë gjë. Do të thyesh edhe kjo. Nëse guximi i Cindy-t për të përplasur të vërtetat njerëzve në fytyrë të duket të ulet dhe cinizëm dhe mosformim dhe gjitha, unë di të them që le të vinë dhe vajza tre, unë jam vetëm për Cindy këtu. Edhe nuk më intereson fare, do me thonë. Gjose jeni kundra të dyve, ju mi presim gjithve dhe na quani të ullet, të drejt për drejt, e si të doni ju, e si të doni ju. Përfundimisht logo është për Cindy tash në këtë program, por Elvis më shpjego pak, ishte një vendim spontan i yti apo e kisha menduar më parë këtë? Në fakt më erdhi keq që nuk e kisha menduar më parë, se do kisha bërë diçka ndoshta më shumë, siç e kam planifikuar për sot. Po... Pas ke planifikuar të qka për sot? Dje ka pa vete në qënë surpriz, dje të më thënë, më erdi ideja, u qova bëra të më thënë. Një sekundë, erit të lutam. Du të falenderoj pak Arianin, nuk i takon falenderim, për do e falenderoj të më nëziti. Zdo e kishe bërë, pa i që në kishe. Dje jo, jesh, zdo e kisha bërë. Dhe më bjen mirë të më thënë që erdi këj moment që unë u binda me vetën që Cindy është ajo që mendoj unë më përstaçmja. Për mu, pakten nga këto vajza që jam. Po sot mas 24 orë, shi e plotësisht i bindur për këtë deklaratë që jam? Po, i qëndroj asaj dhe në fakt kisha diçka për Cindy, po preferoj për respekt Murati, duke qenë se janë akoma në takim, ta bëj në fund të emisionit, nëse është e mundur. Këtë diçka për Cindy në fund të emisionit, okej. Po, doa t'i kërkoj dhe një kërcim. Po në fund të emisionit. Murati duar troket, po nuk është fare i lumtur. Murati duar troket, po? Jo, se thot për respekt, o presë në fund, pra naj. Për respektin duar trokit e... Se nuk se kam shumë qefë. Nuk e shumë qefë. E vise dhe një pyetje kam për ty. Pse Cindy nga të gjithë vajzat? Nuk e di, do më thënë. Ndoshta sepse shof ato cilësi që do kërkoja tek partnerja ime jetës. Tani unë nuk po them që Cindy është dashuria më e madhe që kam përjetuar në jetë, se s'mund ta them këtë normalisht. Po duke nisur nga sjellja e saj këtu, nga i gjithë zhvillimi që ka marrë që për hyrjes këtu, se gjithë do jemi zhvilluar disi, e kupton? Po Cindy ka pas me shumë me shkallë galopante. Dhe më vjen mirë domethënë që ka arrit në një pikë që unë mund ta shoh si partnere në jetë, domethënë. Iku ky. Edhe, nuk dua të bëj as krahasime me vajzat e tjera, se secila ka karakterin e vet dhe as mund s'do më pëlqente të krahasonin me të tjerë. Kështu që thjesht di të them që
Zgjedhja ime është Cindy, kaq. Ti i gatshëm logo ta ndjekësh Cindy në për botë, në koncert. Unë do thoja, është Cindy e gatshme të ndjekë mua, se kam vështirësi që unë do thoj më shumë se Cindy. Cindy ndoshta shkon. Pas ke qenë në momentin e marrjes së takimit tonë të dy, te kemi diskutuar këtë dhe. Kemi diskutuar këtë gjë. Okej, jo, ka një diskutuar. Kam një mua vjen shumë mirë për këtë gjë dhe uroj që ti ti mbetesh asaj fjale që the, dhe pse kam dyshimet e mia. Jo, mos kesh dyshime, kur e kam thënë diçka. Dyshimet e mia për ty. I kam dyshimet për ty, Logo, sepse gjatë gjithsaj kohe që ti ke qenë këtu dhe që tashmë të njohim shumë mirë dhe njihemi shumë mirë, ti pa pritmas emocionalisht ke reagime qoftë për negative, qoftë pozitive të papritura, për të cilat më vonë je bër pishmend. Ke pasur shumë reagime negative. Raste shumë tralla kanë vajzave, ke pasur reagime negative në studio të cilat nuk janë transmetuar dhe për të cilat janë bër je bër pishmend dhe nuk do doja që në këtë rast reagimi jot emocional të ishte vetëm kaq nga një situatë e vështirë që ndodhi Cindy dhe ti pa pritmas ndjeve atë eufori, do më thënë, të shkaktuar për emocioni dhe pate atë reagim. Do uroja mos të ishte këshu dhe të ishte sa më e arsyeshme ajo që ti bëre dje. Okej, okay, duhet të ndalem më shumë tek situatat e tjera ku kam reaguar se sa të kjo e fundit. Me këtë fundit du të merem fare që të të bindë, sepse është diçka që ndoshta e vërteton koha dhe s'mund të të bindu. Pa diskutim. Po në lidhje me situatat tjera dhe ato që nuk janë transmetuar dhe e di shumë mirë për çfarë ke fjalën, besoj që janë reagime që unë ndoshta i bëj nga euforia e momentit, nga emocioni tepërt, po janë po gjëra që mendoj se janë të drejta për t'u bërë. Unë asnjëherë nuk bëj, qoftë nga euforia, qoftë nga nerva, qoftë nga emocioni, nuk bëj gjëra që s'do i bëja edhe me qetësi, e kupton? Janë gjëra që vërtet mendoj t'i bëj. Pastaj, a jam bërë pishman, as jam bërë pishman e di vetëm unë atë, dhe besoj që është tjetër gjë të reflektosh dhe të kërkosh ndjes sepse ke cënuar dikë, po të bësh pishman është tjetër gjë. Do të pra, bësh pishman. Sens, që, për veprimet e mia jo. Jo, jo. Si çu ke thënë vajzave që me ty s'dal. Tani fakti me ty s'kam asnjë lidhje, me ty s'dua të flas fare. Po, s'dal për momentin, reflekton, ndryshon mendim. Çka që një nga këto betimet e tua dhe shumë mirë që ke kaluar. Kam thënë që se duroj dot për një se si mendon. Mos ta kesh emocionale, do ta shohim. Se ka gjithsesi. Do ta shohim sigurisht koha do të vërtetojë të gjitha këto. Po Murat, çfarë mendon ti për këtë deklaratë e Elvisit? Unë në fakt për Elvisin e kam shumë respekt. E do uroj shumë suksesin në qëse ka vendosë një deklarat kështu. E ke li bërë tani? Ti e konsideron konkurent të fort Elvisin tani? Për momentin po, por për deklarat në qëse do presi u mendoj që ka shumë ko. Për në qëse do nuk e se thema të fjallin. Po për puthjen, besoj që do ketë pak ko. Do doj ko, do duhet ko që ata të dy të njenë me njëri tjetër. Po. U mendoj që ashtu. Po ti do vazhdosh ndërkohë që të luftosh për Cindy? Se e do varet nga Cindy, në qësa ajo kush për që më shumë, kush e gjem vetja më shumë për një njërë tjetrin, ajo do, a i di vetë në e fundë. Bora, dhe pse takimi i Cindy dhe Muratit ishte gjiruar për para prajmit, pash një takim ndryshe nga të tjerët. Po ndoshta do kemi mundësi të shkojmë te pjesa e tjera. Nuk po e pyes në këtë pikë Cindin se si ndihet, sepse do duhet të shohim edhe pjesë të tjera të takimit dhe pastaj na përmbledhësh edhe ti të gjithë historinë. Kalem tek pjesa tjetër e takimit. Për shpi, mashallah. Po pëlqen të kështu furta ditit, apo? Po, shumë. Edhe më pëlqej shumë. Po vetëm kam vështirësi të ha, se kam pak emocion. Ke emocion dhe? Kur jam me ty. Kur jam me mua vetëm? Po. Pse si mendon ti? Nuk e di. Si do ma fitosh besimin? Unë mendo që duhet pak kohë. Unë e di që ti je kështu. Sa besim ke tek unë? Tjerë tani kam. Sa? Pas takimi lokos ishte 80. Pas takimi 70. Ti duhet ta dish shumë mirë që un kam pëlqim ndaj teje dhe e kam shprehur. Atëra edhe për shkakun kemi dalë takimin e tretë me unë edhe ti. Në çështë do dalmë në kërsim, në një gosë ose në takim. Nuk do mërzitesh. Jo. Si jo? Fare fare. Wow, pak të thaj po, do mërzitesh. Se do të ishit mërzitëm. Në çështë do mërzitesh ose do bësh qelos, kjo duket se ti ke një gjë brenda për mua. Në që se nuk të mërzitesh ose nuk të bësh qelos, duket kështu kot fare. Jo, në base
është edhe pjesa që unë mendoj se mund të bëj shumë më të lumtur ajo tjetër. Edhe nuk bëhem xheloze pse ajo të ka bërë që të buzqeshësh. Po mendoje që do dalësh nga situata? Si ndi? Çfarë këtu po jo, gjë? Nuk do dal nga situata. Unë mendoj se asnjë nga vajzat që është aty nuk përshtatet më shumë se unë. Kështu që do dalën në takime me ti, do t'i provosh, por gjithsesi do kthehesh tek unë. Uaj, aq fort mendon, a? Kështu janë. Kështu janë këtu e gjithë. Po varet dhe kush qitë për shumë? E a i ti veti, kote fundet dhe janë fiksuar të gata persona që kam shpojo dhe një pulqim mu përpare. Po dire të në si me non, je pak... Kje pak kështu fiksim për mua dire të në, apo? Po në kam shpojur kur të... Dhe më thënë dhe që se do vinë një qunat tjetër ose një qunat që kemi në studio, në që se do anë takim me ty, veç loko se me loko kje dalë. Sa ta një iko, në gjithatë. Po të loko mund të rikthevë. Po varë, duhet të kishë një arsye, unë mendoj që një arsye madhe. Pse ti nuk mendon se unë kam një arsye për të kthyer te loko? Pse kje? Nuk është e dukshme? Edhe mund të dalish, pra më thash, loko tani... Po vetëm loko mendon ti? Kjo është i bitë cërlarit, Murat. E kam qokë, për zotë. Qokë? Ja, gjë kanabi. E duhet duhet të thoja, a keni një pëlqim qunat tjetër, veç unë edhe loko? Kush? Një apo? Disa. Qa janë këtu përgjigjes një? Po surpriza është dita ditës, e? Me lëndove shumë. Kush janë? Kush mendon ti se janë? Po nuk e di, pra nda përpjes. Po nësot i thejmë e mërash. Aty janë që ke parë një takim, apo s'ke dalë fare akuma? Kam pasur takim. Po? Dhe s'kam dalë. Kush është për shemë? Po s'është adhjo? Në fakt, Murati të pyeti për Adeon, po ti nuk i ktheve përgjigje. Megjithatë, unë mendoj, meqense Elvisi është deklaruar që tani është vetëm për ty këtu, ndërkohë që Murati ka treguar një pëlqim ndaj teje, mendoj se të dy djemt meritojnë tani një shpjegim se çfarë ka mes teje dhe Adeot. Se pikërisht Adeon do të da diskutojmë. Po sepse janë shumë gjëra, edhe Murati aty e bëri lidhjen, të çojë te Adeon, ndërkohë që edhe kur pam që Adeon u largua nga studio ti ishte vajza e parë që shkove pas ti. Pastaj ato puthjet, ato shikimet gjatë gjithë kohës gjatë emisioneve. Unë mendoj se është Arlindi. Erlindi. Jo, është pikërisht Adeon. Është Adeon. Për Adeon e kam shprehur pëlqimin tim që në fillim, plus edhe vlerësimin tim për situata që më është gjendur pranë dhe sigurisht që... Arjan, ka ndonjë gjë për qeshur? Se po qesh? Jo, po qesh me Erlindin. Po qesh me Erlindin, e kupton se mbet edhe unë dhe Erlindi në sensi me gjithë atë fantazia, thash unë, është Sindi ka pas një mendje dhe zgjedhje pak perverse në atë. Se nuk qof fare me Adeon dhe më duket sikur po tallesh këtu tani me gjithë. Unë tallem me Adeon? Që të shikoje Erlindin, Erlindin të shikoja bashkë me të se është ideal mirë djalë. Që dhe biseda tuaja ka shkuar mirë, po tani mona shit mendo Sindi që të pëlqen Adeon dhe ke ndonjë shpresë ti me Adeon. Pse? Pse nuk kam shpresën me Adeon? Okej, vazhdo. Po unë jam djalë i keqshëm. A ja? Po unë djalë i keqshëm? Jo, jo, nuk ka lidhje se jeti djalë i keqshëm. Po ti ta shoh më lindë, tha se është shumë i mirë. A dhe nuk kemi shpresë ne të dy? Është tjetër gjë, është tjetër gjë. Unë kam thënë që në fillim kur të ka zgjedhur Sindi ty që më duk zgjedhja më perverse që ishte bërë në këtë emision. Dy njerëz pa lidhje. Tani Sindi vazhdon, a u i pëlqen ky perversiteti i zgjedhjes dhe insiston tek ajo ose nuk? Po nuk më bind më Sindi, tani çfarë do të them? Më bën për të qeshur kur ti zgjedh atë dhe pëlqen atë. Në momentin që ti thua duket zgjedhje perverse, sepse nuk kam drejtun që të zgjedh një person që po ke shumë të drejtë, mund si që ke zgjedhur dhe ke dalë. Po, se qa probleme ka, që ofë se unë e përqe atë person, se duhet jetë zgjedhje për vesë. Po, unë uroj që ti të dalësh me atë e përputhur. Se duhet jetë një zgjedhje falso, si që quan ti. Më duket mua, tani që atë të temë. Po, për të atë dhe, unë s'keme atë takë, dhe... Po, më duket, tani unë prandaj jam të përpërësi si më duket, tani këshu më duke, është falso. Më pëlqe mua, dhe sa pëlqe tjetë. Zgjedhja e Sindit perverse dhe mendojnë që ndoshta me ty të dyve nuk do ketë kur përputhje. Mund t'ja ndryshoj, s'do i pëlqem gjithve ne, është normale kjo.
Jo, me s'ka lidhje me pëlqimin tënd, nuk ka lidhje me atë që shikoj, shikoj ty me Cindy, nuk i shoh dot bashkë, kupton? Ti e shef veten me Cindy, më përgjigj sinqerisht, lutem. Unë kam shpër pëlqimin për Cindy. Dhe e shef veten me Cindy. Po s'ta beson kush mora? Aman atë. Po çfarë nuk e beson? Do më jave kush e përgjigj komplet pse nuk e beson? Atë la foli. S'ta beson kush? Bora. Një sekondë ta mbarojmë diskutimin herë. Se kera shumë qetësi. Po thoni të gjithë nuk e besojmë këtë marrëdhënie, pse? As unë nuk e besoj. Pse? Është absurde. Unë e kam thënë botërisht që Cindy e shikoj o me Muratin o me Elvisin. Me Muratin. Dhe nuk e kuptoj pse duhet fusim një person të rejtë tunë mes kod vetëm për show. Për show, unë e shoh vetëm show dhe shoh vetëm kimi mes këtyve dy personave me Cindin. Me atë të kalu dhe fare. Për saj për këtë kimi Sondit, është parë edhe një sketë në backstage, ku ne dashë me dinë që po u filmonin, unë e bora i shoh thjesht si nuk e keni parë asë për kamera. Ti dukesh në sy kur del me Muratin që keni një përqim shumë të fortë. Po kjo të shkëllqen sy. Të shkëllqen sy të Cindin. Po Cindin të shkëllqen sy të kur del me ta. Dhe je shumë e lishme në takim me Muratin. Mos tu i kot tash, mos e shprisht të atë bukuri, të dashuri që po lind, me atë dhejon të thonë se të pëlqen dhe se nuk e beson askush. E di çfarë nuk kuptoj që në momentin që ka një pëlqim të madh për atë, është normale, okay, dhe mund të pëlqen, por pse ka thënë në prime që kam xhelozuar për Muratin, ku për atë un ka pasur më shumë mundësi xhelozie. Pse atë dheun e kemi parë shumë të afërt me Melisën. Po s'ka pasur asnjë moment për xhelozi o s'ka pasur tek Murati që nuk ka dalë fare Melisën veç një bakllavë. Unë kam shprehur që edhe në takim tani nuk jetë një arsye pse nuk i shihni ndoshta si çift ju të dy. Megjithatë, Cindy dhe Adheu thonë që po, ka shanse që ne të dy të jemi me njëri tjetrin. Po atë derisa të dy e keni qef njëri tjetrin. Pse mendon që Cindy nuk të ka ofruar akoma një takim tjetër? Se kemi lënë hapësirë njëri tjetrit. I keni lënë hapësirë njëri tjetrit? Po, kush e beson këtë? Po. Adhe, aman se u lusin Portugalia, ta një bërë serios. Po, një beson njëri tjetrit. Po, një beson njëri tjetrit. Ani Asia dhe të me ranë si direkt. Trego. E ka mikrofonin një të falimderit. Ta të gjojmë pak dheri në fund? Kam jap hapësirë Sindit edhe kjo mu që duhet ta shohim njëri tjetrin me takime të tjera. Çfarë ka bërë me takimet e Sindit? Është pikërisht në rrjeshtin e dytë pas një takimi me vajza të tjera. Kjo është hapësira. Pikërisht Bora, pikërisht. Po do dalim me Sindin kur ta ndjejmë unë edhe kjo do dalim. Do na shtyni me zërt tash? Jo, absolutisht jo, thjesht po mundohemi të gjejmë arsye të gjithë. Po, Erlin. Edhe unë fakt nga pëlqimi që kam pasur për Sindin në ato dy takime që kemi pasur bashkë, kjo ka qenë arsyeja pse unë jam stepur në takimin e dytë ndaj Sindit, sepse Sindi është shumë e paqartë në zgjedhjet e saj. Në fillim tregon pëlqim për mua, pastaj zgjedh Adheun. Se mos e qartë jo Erlin edhe ti Sindi. Dhe këto dhe neve na bëjnë të kuptojmë që Sindi këtu po bën një lojë dhe ne nuk e kuptojmë se çfarë po ndodh. Ta shpjegoj. Prandaj edhe të gjithë janë paqartë, nga të gjithë paqartë të Sindi. Pa çka pëlqimi që kam. Është qartë. Do të shpjegoj. Unë i kuptoj shumë mirë nëse arrin në akuzat të tilla sepse fundja kjo është një format që edhe në një farë mënyre kjo pjesa e aktrimit mund të përdoret. Mendoj se më shumë në rastin e Erlindit është mund të jetë një farë lloj xhelozie që ai e ka shprehur edhe në takim dyt. Bora. Gjithsesi, dua që ta shpjegoj veten. Dua që ta shpjegoj veten. Ti duhet të kuptosh këtë gjë Erlind, që unë jam fokusuar dhe takimet, le të themi, të fundit fare i kam pasur vetëm me persona që unë kam pasur një pëlqim dhe kam thënë që më pëlqejnë. Për këtë duhet t'jesh e sigurt që unë nuk mund të arrit do të vendos mes Lokos, mes Muratit apo mes Adheut për momentin. Sepse për momentin edhe unë jam shumë kushtë të pëlqen më shumë nga ta të tre, kë dhe të parin. Tani ti duhet ta dish se ke bërë dy takime me Lokon, ke bërë kaq me Muratit. Jam shumë te Murati, te Loko apo te Adheu. Edhe çdo kush do dalësh me ta tre derisa të zgjedhësh se do. Do dalësh me një katë, ku jam shumë. Do dalësh me një të pestë sa të vendosësh. Do dalësh me 6 edhe pastaj do them, nuk e di, varet. Un po zgënjehem shumë se kam dëgjuar fjalë të mira. Un mendova se mamaja jote kishte dëgjuar shumë mirë. E, më tha ti e si vaj i borshit. Ja kështu.
Papi më eksporti, po... Se, ajo është rëndësishme për ty? Kështu më thanë që je vajzë mirë dhe të gjithë. Dokumente janë shumë seksiste. Dokumente janë shumë seksiste. Jo, më nuk janë seksiste. Dhe unë të sugjeroj ty që me këto komente ta mbyllësh gojën edhe mos t'i bësh më kur për pare një femre. Dakor? Ta të vajnë të borshë ta të regojnë ty pastaj. Unë ka marrë dhe të jetë e në darë. Shiko, unë e rë të jetë e në darë. Të prendem për Gjakova, të dijen e nati. Këtë dalur me Muratin, të del me Adeus. Kush jeti të bësh këtë koment për mua? Kush jeti të bësh këtë koment për mua? Komente që i ke thënë vetë, po pra kush është... Po i ke thënë vetë këtë koment për mua? I ke thënë vetë këtë gjëra. Darisht të në të komente për mua, në në gojë. Në në falje të ndajlojë, në një sekundo e ri. Stop të gjithë. Nuk është ofendit. Juli, ka mundësi ta shpjegosh çfarë kuptimi ka kjo që thua ti? Je si vaj borshe, çfarë do të thotë? Dërguan disa persona në Instagram, më thanë është vajzë mirë dhe vaj borshi që të pjesa extra virgin. Po ti je vaj virgin pra gjoja, apo e përdor si shprehje ky vaj virgin? Çlidhje, çlidhje kishte kjo që thua ti, Juli. Po pra ndaj pra mbyvën nervat. Po e ke për vetë të gjë, ke thënë vetë televizor. Kush je ti, mor? Kush je ti, mor? Të mbosh më këto komente. O, je vetë Juli. Ke ardhur për të shprehur dashurinë apo ke ardhur për të ofenduar? Se më sa po shikoj më vëlla ti vetëm. Po ti produksion ka mundsi ta çoni nga Karigja ose çojmë unë. Julia, ka mundësi të na shpjegosh pse ishte ky koment i yti? Për çfarë? Çfarë lidhje kishte me diskutimin ky koment i yti? Po, shiko, të pëlqen një njerëz. Po. Do dalësh. Po. Del me tjetrin. Pastaj del me një tretë. Pastaj me një katërt. Pastaj me një gjashtë. Po, ka krijuar gjë lidhje në moment. Është emisioni shumë vash, emisioni. Ti ke zonë ndonjë. Ti se po. Zjarri tuaj, nuk është ofendim ai. Boll tash më. Jo, dua ta kuptoj pse çfarë lidhje ka si koment në këtë diskutim që po bëhet këtu. Çfarë lidhje ka? Me gjëra mirë, po i shoh që këto janë siç e tha Ariani, këto janë perversitete. Çfarë janë perversitete që ka dalë ka pirë kafe me të çuna? Tërë ja për jap. Por ka dalë tre kafe me kafe. E ke parë emisionin. Nuk mund t'ja bësh vitin. Ai nuk ka ndjek emisionin prandaj. Se nuk e kuptoj prandaj. Bora, nëse ai nuk reagohet në këtë moment do largohem unë, o unë ai. Kaq, o unë ai këtë sken. O unë ai, o ti. Kaq, po zole ti do dal unë. A di ti kë ke përballë apo jo, apo do me ta tregu? Filluan të shohim sa të haruar Sindin nga ky koment. Është bër femra objekt seksi. Nuk po përpiqem të ofendoj. Unë ta thash si kompliment për gjë të mirë. Unë për vete jam nga borshi. Nuk është se po të them gjëra kështu për ralla dhe vajin e kemi diçka të mirë. Unë ta thash si gjë të bukur, si gjë të thjeshtë. Qofse ti e merr për të keq tani, është karakteri jot, është mënyra, mbase ti nuk hash aka të tilla, nuk e di, ne jemi të gjithë një kështu e madhe. Çfarë më nxiti më shumë në këtë koment që bërje? Vet komenti. Vet komente. Bora, mund të shtojnë diska, të mund komentoj diska. Shumë të atëruar, po me vlanë, në fundit edhe të kalëm në publicitet? Të shumë, ti morim gjonët pak ma me qëtësi. Mirë, shkojmë në publicitet, shkojmë në publicitet dhe rikëthejmë prapë me diskutima.